Po tani ato se mos jam më baj ka ju është ajo ua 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 buçka. Ato është balta jo. Hajde o Gloria. Janë më balta ato. Kush ka lopat? Kush ka lopat? Jepja jepja. A vash singar? Jo më jo, po kom ta besë. Apo e ke me experience? Po. Ja. Nuk kam më në emër. Hajde vaje. Ato dy mbrapa me ja, kap do të kujdes. Ato dy mbrapa me ja, kap. Vjedhë lopën. Ka. U kujdese se mos të jep na një shkel maman. Angel Valeri. Ajo prandaj Valeri, Valeri, a para s'ta ajo. Hajde, pas ka lutë. Do të kujdes. Hajde, bebi ti. Hajde, o Valer. Ku do ti u vjedhë? Hajde, shpejt. U të malë goca. Kap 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 pastroni. Grupi që pastrojnë këtë këtu. Po shi. Kujdes, ka ne gjë. Po mirë. Po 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 po. Po po, bash Valer. Mama mia. A vjen? A ke kaso? Ne çik. Ju që pastrua të katër tjerë, katër tjerë. Katër të tjerë. Hajde. Cowboy John Wayne. Ju që Roberti. Me kështu. Dhe mos dalin të harkuar. Hajde, po vim te delet. Mora, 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 mora. Po valla, fermero, fermero, kryet plak na saron dhe tamam. Halla. Po si vi fermer të vërtet, valla, ku ja ikën smigën lopa më hodhi 30 ditë nga mullari. Valla, ç'a ç'a ç'a. Ej, ma ka lotë gatë të furgu se po futa ai ja ti ja. Po i jeri tamam, më bukur të di. Si zbrim ora, ç'a ti më thon? Apo se u çeka. Po di unë ku kush pa. Kush do? O do di ti. Hajde, u lopën ajo. Se bagja duhet jena. Është bagja. Jepi, jepi pastrodi, pastro, jepi ti. Hajde. O Gloria, mushë lopatën, valla, mushë lopatën. Është dhe. Mushë lopatën, mushë. Unë pastroj. Gloria, ja ku kem bajsh, ajo është palë. Sa, që e dhe bërë? Kjo është qërë. Apo jërë për të bërë të qërë? Qika lorë? Kam lëpat gata, më më njëpë një lëpatë dhe futa. Kemi shpur tjetër, kemi lëpat tjetër. O, Flor, Flor, mush me trumë. Se zdo të shosë të mbi për djerë. Hajde, zemë, hajde të dyja. Unë të të bëjmë majnë me muha, bet. Hajde, o, Gloria, mush e lëpatën. Opa, i ratë që regu. A, në Gloria, o, Gloria, që të bomë, la, mushë në patën, ha? O, është zotë. O, shoqe. Ta është të lutë, mushë në patën. A, më të me bajka me bajkë. Dikur ti më lutë, mua. Ta është të lutë, mushë. Gloria, këshu, Gloria. Gloria, këshu, Gloria. Lëpata duhet në për... Lidhe një, vetë të tjera, vetë të më një lëpata. Është një lëpat tjetër që përdojët është një. Brava, falë të pesë. Në shkojnë. Që? Në sërë bushë, e ke bushë me qeta. A, shto, brava. Graciela, e ka ima jo. Graciela. Niko, që? Jemi. Forca, forca. O, shto. O, lova, o? Gjitë me këpë, shumë kjeri. O, Marjan, jepi ushim kepsave? Kjetëri. Jepi bërë, jepi kepsave. Ja, se vetë grëpë, vetë nuk shumë. Je vajtë pa për tërë, Niko, me ndojo. Qa për për s'ka më? U mush. Niko, majtë mua. U mush, jepi, Robert. Qoja aty, bra. Qoja aty. Hajtë, ka prapë për të mush. Qoja, dërë. Ku me dherë, më të? O gjëtë, që e qiku i gëmari, të gjëtë, që e qiku i gëmari. Më shumë dherë dhe tjashtë e mërën, pëjta majën. O Valer, leja lëpatën qilit të shi, jebi qilit. Hajde qilit. Gjekmon e shnikë shumë, e jebë shumë? Po, e kapra, e kapra. Të ndimën më shumë pa... Shqapës, këtë tjetër. Bejba tjetër? Jo, këta janë dytë. Shësa shëritur? Katër janë të vegjel. Qa lozi? Ja, ja ku shën nga budalaska. Qa lozi, amore? Ja ku është mja, po pëse ri këtu, ki ka kërditër i bashkë me ka. A shikon? Po s'na gjujnë to, po të futemi këtu. Ja, ku është të na gjenjë? Këto? Ku të na gjenjë? Jo, jo, nuk bëjnë gjyra to, janë shumë frikacake. Ajde këtu juve, ajde vajzat e mija. Ajde vajzat e mija, nuk bëjnë asë. Rini aty vajzat e mija. Që? Nuk e ke vëndin këtu ti. Po ti, qa ke do këtej ti? Nuk e ke vëndin këtu ti. Ajde këtu më shpirë, që pun ke këtu ti? Ajde këtu ti. Asaj bu. Ua, qëfar tipi. Po kjo është i asaj, që është një javsh. Jo, jo, i kësë. Po s'ka kjo, si kjo.
Uaq, sa i kara barku me njerës të ka lindur. Flit njerë për njerës, jo. Ja, shikoja kërcizën, është nga ata, shikoja. Kurse ata tanët e kanë të kuqe akoma. Këti është tharë. Është me... Me atë tjetërin. Duhet me jabok të ushimin këshu këtë bari. Ua, këta që në ka plot me bajga këtu. Qa keni bërë, moj? Shiko, ua, kjo nuk është... Qarë është kjo këtu? Bajga? Pa, jo, se bëjnë këshu dhitë. Këtu ka pasur një flagrancë, ka jurë një kafsh tjetër. Kjo e bën? E ka bërë të e ka të madhe. Jo, moj, kësë është... Po, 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 e ka kështë... Po, së është bajga këshu dhije kjo. I kanë topa-topa, më duket. Ose i kanë bashkuar dhe i kanë shtypur. Këta vetë, kupton? Do të thrasim kërë e plakun, mas ka jurë në një kafë shuris, në një natën. Është një çështje delikate, Mariana, nuk është për të... Këtë do t'jaroa, duhet me shumë në këshilë pa tjetër. Jam dakor, në mëngjes, ditë jam, në mëngjes. Ja, do të pojet... Fakti, t'ashtë dile dhe se juve jo, kam fërë... Ta bashmën. Sa pa, ja. Dhe me sënë ditë janë, duhet të marim ato kashtën, t'a vendosim këtu. Jo, se ti jo, në relatish me se luaj. A, okej. Okay. Duhet t'i japim ushqim. Duhet t'i japim ushqimin deleve. Duhet t'i këshim vënë këshu, do reza që... O, ti të qo, jo, mua më besoj që ushqimin deleve, do me sënë këshu. Kjo, pa tjetër. Po. Me nëzirë që jo. Te... Po. Po, duhet t'i këshim do reza. Jo, do marim një cfur, prit një sekund. Mama. Bravo, shpirti mamës. O, Niko, ka nda një cfur kafër këtu? I kam gjitha, kam përdorë. Sa, është pizde këtu, a? Jo, do t'ja japim këtë... Ajde, unë kam frikë se mos ka insekte. Mos kemi qatë bëjmë, dujtë pandaj, dujtë shimvesh do rejtë? Kujtaj, ja, ja këshu. Ja. Jo, më në sa të duin të dalë. Okej. A, pas ka ujtë, unë për e hëtë. Qiko, këshu do t'ja bëjmë. Me dorë? Me dorë. Ishala, s'ka ndo një insekte. A, për këtu shumë. Edhe këtë këtu, bë. Janë dështira këto për? Më mija. Se mbushë? Ja, pritë dhe ndëje se hanë këto. Janë batarë këto. Qa bëndi? I da këtë këtë këshu. Dhe më mbushim këtu? Ja. Më mbushim? Së në mes. Qik? Basi që... Basi edhe që po jafusim kotë. O lozi pajt më shpirt. Se... Basi që këtu ka një ushqim tjetë, jo vetëm këto. Jo, këto këtu një ka një ka. Ajde shpirt. Na, Ilsa. Hëzëm, ajde. Ke skivo, se janë këto poshtë kështë të në gjitura. Shi sa interesant që është. Hajde. Janë të vendosura gjitha riga, riga. Riga, riga. Rjeshta, rjeshta. Qatë mëjë mama? O mama, mos të mërzitë, ti të zhja, ko mas u bërë e shoqe me mua. Kësë kifa. Pjerden qik tjetër, se këto i kemi me qumësht. I kemi që të treja me qumësht këto. O më shë i bukura, mërë e mjo. Ej, ka që i lejnë, apo? To lejnë për herë tjetër. Ka që, po, ja, për të shkojnë që. Shikrin që këto shoqetatës apo lindurit. Po a i sa iniciativë, si kishte përfunduar andej a i? E kanë qitë, ose ka shku vetë, ose kanë qitë këto. Jo anë gjallur krimba që të gjive, a? Jo anë gjallur krimba të gjive. Kemi një këshu. Që gjive, juve që të... Një sfurk. Mua, qënë, a shanti. Mësove të pishë që më është ti. U trëmbe kur thamë me ra zjarë, ra zjarë. Po, unë me ndova që kishë rënë zjarë për vërtetit dhe thashë porin krevat. Sa e fond. Oh, sa e fond. Shlëviza pa. Bëra si kur po flia. Bravo. A, mërë i me ajde këtu, ti, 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 ti. O, ti, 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 që e tunë bishtin kë. Pa, ajde këtu, është pirë. A, pa, pa, qule. O, pa, pa, qule. Dhe dhe marrë një stje që ato ka kërdit. Po si i qenë këto? Dhe të marrim lopatën. Me lopatën që në do? Mhm, besoj. Besoj se pa... Me qa i qenë po ka kërdit këtu? Ka kërdit, me qa i qenë? Me lopatë, me qa i qenë ka kërdit. Me lopatë? Me të mletë, me dorë, i mletë me dorë ka kërdit e me i qenë. Ushqimin nga dha, ujin e sjolli ditea, ta shi t'ja pason një qitë të punë. Ajo shpirti im, ti e drita ime, ti e djali im. Duhet na duhet një lopatë. Po tanim. Ata të dhjanë të asaj kjo, ja vlaj këtu, këtë. Ja vlaj këtu, ja. Po ju keni ndryshuar në gjyrë që dje ishit
Apo më duket mua. Një lopatë sjellni ka shpirt. E, një lopatë të heqim këto, të pastrojmë dhomën e gjumit të dhive. O shpirt, o dritë, mos bëj kështu kot. Një mjafton. Ja dhe lozi. Ja. O lozi. O shokuim. Ja, këtu s'ka. Ja ku ka. O dritë. Ka kërdi? O lozi, sa i mirë që jeti. E? Kush është lozi? Kush është lozi im? Kush është lozi im? Kush sa të dua unë ty? Kush është shoku im? Kush është shoku im? Qita, të hapim derën, pita kesh për kollaj shpirtin. Të hapim derën dhe qita jashtë. Mama dhia. O Graciela, ajde rikë këtu ti shpirti. Mama dhia. Shikon mos dhe në një dele. Qita jashtë dhe pasaj e në një vënd. O Mariana. Në shpirti. Ka dhe ca kokra që ju idhen këtyre famozeve. A tjetë ato të zeza. Po, kusë kemi kokra. Dhe unë se di ku janë këto kokra. Kërë e plako duhet ati. Se shiko këto dhitë. Ja ku i kanë. Shiko dhitë. Mira të kulli shiko veqe. Kanë nga këto. Ajde, ja janë këto të cipi. Ishtë aty që parë. Ja, është një aji, ja. Është aji i kafi që është ullur aty. Edhe aji kafi tjetër. Sa i bezhi është i kësa. Niko, ja, ja, papi kështë, si fshes, qik, qik, qik. Është rritur për një, aso. Ja. Po mua që më kam shëketje, ama. Kësa të më dhenë që janë? Kësa ta janë ata që ishin për parë. Ja, kë... Se ka e... Ua, ua, Albano sa konsistent dhe i përpikt. Mama është me madhe, ajo është me vogël. Mama e këtyre, kapve. E kështu që e kanë trupin në shkëshu e ka genetike, këtë dionë është këtë. I kanë gjatë qikë babit, ka dash kur ka biqë. Qa duhet një kështu? Një një, uje, motona, shanti tu, mje. Kur për ndonë? Në vdesh për të. Shko të mama. Shko si e të në bishti, më që ta një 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 Dy kafët. Kafët janë të asaj. Këta grigjot janë të mamadhis. Mamadhis ajo. Shkom të me njërë më të apur. Elsa. Urdra. Ujnë janë. Atje, atje. Ja, ja. Pjerje se. Më dojë po me në bërë. Pra përshpysh dhe rrë. Atë të dojë. Ja, shumë falim. Ja, një një. Ja dhe këtë, kastrave, tim, tim, tim. Janë zvotë të kashmi, zëmë. Por itën me këshu, këton të thoshim ne. Si ka mundësi që janë në barkë dhe... Me këtë vitën e vogël grie, kemi që tërtu të shmëj vogël gratësër të që ka lindur. Ky. Ne kemi që tërtu atë këtësër. Po, po, i kemi gjetur këtu ata. Hëmë lozë, po mja qizmet. Ja lozi, këtë pun ka lozi. A do të fute, është i kapër që? Hajde futu. No, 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 lozi jo. A që e gati për të dajë, ti më legaj. A që e gati, që e gati këtë të dajë. Hajde, no, no, loz, hajde. Hajde se dritë të me zorë të kapër. E, këtë duhet pastruar pak. Pa. Na, tu ka kak. I që, tri që... Tu ka shumë kak. Êshtë kërë rënda jo. Mamia. Si barë? A si kjo është dhe me këshu, i vjetë e që s'kjo. Ajde, lozë jimi, bukur, ajde, shpirti jimi, ajde, o, o, o. Ti t'kishë një kaci. Mikrofoni. Po, mundohem t'im bledhë me një vëllë dhe t'i kapi. Ajer. Ajer. Si vjetë e që më të kashtë. Pa, pa. Po, për që është problem, i dhe prapë kashtë. Po, edhim kashtë tjetër. Ka shumë ka kërdiqka. Ka shumë. A ka nevoj për ujë? Ja, ja, mbushëm, po edhe një tjetër ja edhim dhe një kohë. Që më stë të cjenë. Me edhja dhe ma jep kohën. Po, pa tjetër. Edhja të dhe kjeca dhe poshtë. Se ka kërdija këtu? Shumë. Shui. Hajde lozhime. Hajde këtu, tjo, hajde këtu. Mure, bidar. O, o, o. Si
ti këmbë të shpita lozi. O lozi im. O. O butala im. Oj, oj, oj. O. Po si ka to këmët. Oj, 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 oj. O toç. E ka to këmët si shpita. Oj, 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 oj. Oda. Oto rëmë të ja. O lozi. Oj, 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 oj. Hospital. Oj, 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 oj. A ti e gomar. Oj, oj. Po të jam bërë si që ngella ato. Jam të vrasën ato se i ka të foka thunë. I ka si thundra të pa, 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 që të meri që jem, ore lozi. Ore lozi, lozi. Ore los, ajde këtu shë do të ngorë, do të hajë. Ty do të hajë, ty do të marrë në Itali me vete. Ku të mbaroj emisioni. Ty do të marrë me vete. Shë të bidurave, shumë jam bëllu, shumë jam bëllu shumë. U vëtesin për losin. Ngorët për losin. Vëtesh për losin unë. Mërë budala, a budala. E di që thot që është thjesht tre javësh kërë. Nuk është që është një vjeshtë, tre javësh. Ah, ja kështu do bëhen këta tani. Më thënë në prill, që jemi tani? Ata janë kështu. Isë dëli bark. Po, po, ja, po e pastrojmë. Si vësë dëli bark. Ua, që gëza të vëngë. Ua, ja vu të emrat të tyre dy trive? Jo, akoma jo, vetëm lozi. Si vëmë e një emrë të bukur, dhe dhe mështë të mundja që parë. Ja, dhe ja vëmë. Gjes, polo. Gjes, polo, gjes, polo, gjes, polo. Po që më pashmë ca gjyra portokalli, prendaj që në kanë kakat e këtyre të hegjëllve. Ajde këtu, ti lozi im, ajde o lozi im, ajde, ajde o shpyrtim. O ti e dritim, a unë jam shok me lozin. Me lozin ne jemi shumë, ne jemi shumë. Ne jemi shok me lozin. U vdes për lozin. Unë ka fshë në klap më këtu ke pulpa. Kush është më i mirë? Ta ngordësh. Kush është më i mirë, jeshtë lozin. Mariana, a pastrove këtu mëj? Po po, pastroj Mariana, gjitha. Are njës! Po zëmëra, mos nga duhet a i cëfur ku më mirë, moj. Se ku i mblidhen këtyre kështë. Po mirë, kë që ka një pull të balë, ja vëm balashi. A i tjetëri në një tjetër. Balash? Po se ka një pull të balë, ja i. Janë burë shumë. Ky është i papar, ky është i papar. Këti për majtë. Se nga del lozi. Nga del lozi. O, diteja, kush është aty? Kushe karocën ka shumë tu. Karocën me këto. Ike meri karocën. Meri karocën, meri spurk. Meri barin. Se u tërpjohë me shumë tu. Meri karocën e spurk. Mirë, pare se të marrët e një pytja. Ishte një pull, po kishte 4 kokra vezë, mos jam për t'i ngrofë këto, se s'duken... Kara shukë? Se nuk e kuptova, unë mora 2 shukë. Duken si... Kërra së qukë, sot. Kata kokra kishtë? Qiljetën, se ato janë kaka, ma së bëjë pisa një është mërë dhe... Dërsa këto ishën të pasë. Oke, lej ato aty, në këto meri, këto dyja meri. Po jo, në ato tjera ti mora, nuk i gjitha të pula. Të gjitha bërdalo. Po shumë mirë pra. Kërte këto i gjitha të pula. Po shumë mirë pra, meri. Ki marrë dhe këto. Po pra meri. Mos jam të i ngrofë, ma. Po jo mërë se Po rras qukë, do më, po që jesë bëhet kloqë. Po të këtë i mërë dhe ato dy tjera, të? Në? Që këtë i mërë dhe ato dy tjera, se... Po mërë i pra dhe ato dy tjera, se po rra kloqë ka jo nuk leviz venit. A këpto? Bo që dushti nuk leviz venit ajo ke veze, pula. Okej. Po rra qukë, ose po rra kloqë, do më nuk leviz ajo, fare. Që të bëthën po rra qukë? Qukë, po rra kloqë. Që do të angrofi të bëj zorë Lindi vezën, e nëzori. Do më thënë, 5, 6 vezë, 7 vezë, 8 vezë, do më thënë, dhe vetëm rri ngrofë, nuk lëviz venit fare, do më thënë, edhe quhet kloqkë. A që dalin ngëzoj, shtë ama. Që dalin ngëzoj, ti ngrofi, pra, së qukë. Që ti lëmë atje. Edhe, kur bje së qukë, ajo, o bes pas për të ngronë së lëviz pula, kur i bje së qukë. Do më thënë, jo, lëvizë e jo, po i ru ato... I ruan shumë. Do më thënë, në kurbo, bravo, që li jebi. Dhe i bëm bashkë. O, Elsa, o, Dionis, dhe karotë që në zonë. Dhe një cfurë, dhe mra dhe një karotë që ti mbledhim.
Ja, sa mbyllim për Lozin. Se del, lajde, Loz, mos hap derën. Jeni një anë që një shumë i poshtë, lajde këtu. Ti kuj gjithë. A i shka ti të gjithë? E, bushko, A, ja, se pasil Dionisi. Hajde, Dionis. Na duhet edhe të sfurë. Ja, lëre këtu. Jo. Hajde, baby. Pak mi ka, ka të pëllori një këngët. No, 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 no. Hajde këtu ti. Shisa i poshtër. Ore, hajde këtu brënda se na dole. Hajde të kapim. Grënda po të thënë. Ma i më në qikë sfurë kun... Të Mariana që të iqë këto... Këto thjesht duhet kapur me këshu me i vënë. Të garnizonin e bajgave që mblodhi këte i... Gjitha keni mjë lopën, vetë mund të kam bimë. Po e mblodhe dhe dhe. Kujte. Ku e pe, moj? Këto duhet hequr, no? Ja, priti mbledhim një. Lozi, po të pastrojmë shpin, Lozi. Lozi, po të pastrojmë shpin. Këtë fara. Aq në gjithë ti. E pa për bajgën të në cëpë, që quet kjo kakët, edhe nuk e ka tëtë. Ua, që kam bërë këtu? Pa vatanë. Hajte, shko aty. Pase ti edhim përshmë në një qikë kashtë tjetër. Hëmëj, mama dhja, edhe tani do kesh frikë nga mua. Në mbyll një derë na, ku shë kalon na për delet, ju angërt. Do dalë një vogë. Hajde, ti Lozi këtu. Ua, ka dalë më njëri. E, po së mos e lini apur se dollën delet, ka dalë një qingjë. A i barë, po, së është brunda. Nuk ka dalë më. Jo, s'ka dalë. Mos e lini se këto dalë, budalaj, vërja të shurë. Ha, moj bukuroshe. Ska mundësi. I kam dhe. Po që keni me... Pun Lozi! E ty i tramë, ojo jenë. Po që apë i tramë e përte? Njam frikacake. Vrasin në na i kam dhe. Relak, ma. Skrubim. Po më taj su latë, moj t'i mbledhim. Zo shumë kam rrëtë. Ja, shikoj këtu, ja. Po i mbledh. Ja. E hoqa më të madhe. Ua, ja bërë dritë shpinë. Po mos t'ja bëjmë këtyreve. Qire dritave. E shtë të presë më dhimi, ku të t'ja bëjmë? Ua. Ua, qëfar zgjimi nga ka bërë sot. Zjarë, tha. Ua, fëtisha. Do me thënë, tërë këto do t'a hequnë. Pase hequnë, sa të qëtë... Jo, në kuptimi, do t'a lëmë bosh pa kash, do t'i edhim kash tjetër. Do t'i edhim kash tjetër, po është kash të përkatë, do t'a lëmë do t'a qëtë. E... Majpë matu, majpë matu. Do t'a zbrazni një nga këto? Futi një të zbrazur, o bebi. Su bu me malë kjo. Se di ku zbrazet pjetja ta jashtë, pritë ta mbyll derën nga delet. Se këto dalë... Bisi ka rruga e rrini, një karoca me ta këzirën. Në, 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 tu. O, baby! Elsa, ka konë dhitë. Hajde, po nga du ma bete. O, Loz, brënda! Oj, vinje vogel, vinje vogel. Që ka shtu, e? Hate këtu moj vinje. Këtë e bajtës. Ku janë qingjët që kam pjetë? E, o Dionis, shkoj t'uaj kërë e plakut, që na duhet kasht për këtu. Na duhet e ropa tërë këtu. O kërë e plakut, na duhet kasht për këtu. O, bëk. Bëk. O, buçko. Asë gjë... është prishur dera. Kjo është dera e famshme që prishur e nisi nga gëzimi që lindi. Që lindi dhia. Ora të tosh, i këndesh. Po këta, që duan të ushqimi?
Ska një javë që kanë lindur këta. Kush Lozi? Ja Lozi, ja, ajde. Lozi është kryetari i familjes. Ajde, këtësuse të ngërë, dhe. Ajde, ajde, foli shokut. Pjerë, si kur të rritet bëqin. Ajde, foli shokut. Foli Renisit. Ti ke bërë quni më të mi për të gjithë dhe këtu. Kjo e ka bërë, kjo ka bërë djallë. Mos është bajtë, shiko e ka këshu. Jo, është qësë, kam prirë latë. To në sajtë. Me dalim prirët latë. O sa i mirë që jeti, o zotë. Por e ka rrëtë me qingjo. Ajde, është në dimoni që i quna. Afrojët ka rrëtë. Mos da ka rrëtë me dele. Ua, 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 sa bajga, mama mia. Po dhine, keni mjeri? Ka me që shumë. Bravo. Që si e kishin këta, t'ja pastrojnë bas lindjes. Bravo, Elca! Ajde! Elca! Ja, dhe, është shumë rëndë. Jo, thjesht që ti mbaj ku i libri, nuk është të rëndë që mësë t'a dhe. Bravo, shumë i. Bravo. Banja dhe i ketë cibër. O, Loz, vdes për ty, Loz. Loz të ta marrë në rëmë me vete. Kur dole, ma rinjë dhe mo. Të ketë goj kjo, të thot, kusht a je plozin ty, është djali imaj. Lejë këtu, lejë këtu dhe pasaj e përndaj, dhe këtë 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 dhe kë